shkruan Asgan Haklaj. Ilir Meta de Jure i burgosur para prangosjes nga dëshpërimi dhe kujtesa për shkuarën e tij kriminale të vjedhjes dhe korrupsionit personal, familjare klanor prej abuzimit me pushtetin por edhe drejtimit të segmenteve të krimit organizuar që tashmë janë interceptuar ligjërisht po kërkojnë në subkonsciencën dinake rrugë inovative shpëtimi. Në mos shpëtimin të paktën përfitimi në kohë derisa të realizohet beslidhja nëntoksore e trekëndshit Bermudës për shkatrimin e SPAK-ut, që është sot shpresa unike e shqiptarëve e miqve ndërkombëtar për ndalimin e shërimit nga tumori politiko-oligarkik që po e çon vendin drejt humnerës. Në këtë inkursion energjik i pajisur me financat paligjshme që derdhen si lumë deri në mediat e vendit dhe ato ndërkombëtare, Ilir Meta po përdor pseudopartinë e tij klanore dhe trukej aparente deri në sakrifikimin e familjes së tij, duke u bërë më qesharak në rrjetet sociale se sa Lek Plepi i paradokoshëm. Gjesti i fundit që mendon se do të jetë varka e Noës është konventa e 27 prillit, një tubim i njerëzve të blerët gënjur pa portret politike partiak Hallexhinja në mban vendit. Ngutja për të formuluar principe në emër të meritokracisë dhe antinepotizmit është thjesht kostum transparent, ku identifikohet i njëjti trup i krimburi korruptuar me emrin Ilir Meta. Por dredhia e Metës nuk ka vetëm tentativën për të treguar forcë faktorizim në jetën politike e publike, me të cilat mendon se shantazhon SPAK-un dhe SBA-t, të cilat sipas logjikës që po veprojnë në Shqipëri e rajon, së shpejti do ta dizajnojnë në ngrata. Halli i madh i Dervish Metës është materializimi i ujdis me papën që lëshon klithma çdo natë prej çatis në rrugën e mallkimit të pluralizmit dhe demokracisë. Vizita e paralajmëruar e Metës dhe kënga që do të këndojë mbrëmjen e 27 prillit në fakt nuk është gjest solidariteti honorifik as njerëzor dhe as politik, është sforcimi dhe tentativa e fundit e një tragjikomedie, tradhia e një ujdie që ky monster të marr tapin e liderit të opozitës nga Sali Berisha, por sot gjithkush me inteligjencë mesatare e ka të qartë se Berisha nuk ka asgjë të ligjshme ti dorëzoi përveç se eksperiencës si non grata dhe asaj të burgosjes nga drejtësia. Edhe për ata pak demokratë familjar nostalgjik që qëndrojnë poshtë balkonit, Ilir Meta është figurë e urryer dhe pas vizitës e këngës së tij nga kori i korbave e mhybët e Berishës do të rallohen e mos do të largohen. Demokratët shqiptar tash mendojnë se me dhimbje dhe pasoja janë ndërgjegjësuar për konspiracionin pervers sistematik që trekëndshi i Bermudës ka bërë ndaj tyre, ndaj po gjejnë forca të bashkojnë sërish idealet dhe vullnetet e tyre të pastra për t'u përballur me këtë të keqe kombëtare që po mban peng për parimin e integrimit duke mbjell kusarin, varfrin dhe shpopullimin. Data 27 prill vetëm për mediokrit e antishqiptarët mund të konsiderohet ditë triumfi. Në fakt është akti final i identifikimit e ndalimit të tradhtisë ndaj demokratëve dhe shqiptarëve. Një trase e re sigurt po ndërtohet fal Partisë Demokratike dhe liderit të saj Lulzim Basha, dhe në këtë trase shpejt do të udhëtoj treni shqiptar drejt Europës dhe integrimit. Në këtë udhëtim sipërmes Kassandrave nuk e fshehim se kemi mbështetjen e pakursim të SBA-ve dhe miqve të fuqishëm euroatlantik të kombiton. Askush dhe me asnjë formë të mos shpresoj se do të grabis verdiktin e shqiptarëve. Mbi gjithçka ne kemi alternativën tonë të pastër si idealet e studentëve të dhjetorit për një qeverisje të mirë, jo vetëm me profesionalizëm, por edhe idealizëm. E sot mi a hidhur pososet pas ditëve të trishta të plakave e pleqve të demokracisë vjen pranvera e vërtet që aspirojmë. Nga ky lumi moraliteti politik që ka pushtuar e helmuar demokracinë duhet të ndahemi përgjithmonë. Po e mbyll reagimin tim me një ndodhi të freskët që nuk do koment. Kryeministri spanjoll Pedro Sanchez lajmëroi se do vetë pezullohet pasi u njoftua se e shoqja po hetohej nga prokuroria. Këta horra me blok të zi, me kulla, incinerator, me pasuri e konto miliardëshe në offshore, mendojnë t'ja hedhin e pamundur në kufit e pamundësisë.